nëse Juve, më fal, gjenerat, nëse Juve doni që të bëni të vendosni padrejtësit në vi, atëherë shkputeni komunikime me Serbinë dhe lobonin 5 vendet europiane që nuk ju njohin. Edhe bojnë ato punën tuaj për Serbinë. Generali ka një pyetje. E kam për të dy studiusit e Kosovës. Natyrisht mund të jetë dhe si pyetje retorike se do të jetë dhe për Tiranë. Pyetja ime është kjo. Dakord, Albin Kurti ka bërë 1, 2, 3, 4, mos të hynë shumë politikun, por nga akademikët e Kosovës, nga këshilltarë ju studiusit e Kosovës, për qeverinë e Kosovës, ka nëj sugjerim që i ka shkuar nuk flasë në mënyrë publike, sepse u tha dhe këtur, jë çdo gjë bëhet publikisht, jë çdo gjë bëhet me televizione. Unë jam i sigur që çdo qëndrim i Serbisë i Vučićit është qëndrim që është miratuar në Akademinë e Beogradit dhe të Kremlinit, të Moskës. Çdo qëndrim. Atëherë bëj pyetjen, çfarë po bëhet, unë e kam përdorë dhe në një shkrim, natyrisht, bien vesh shurdhur, edhe nga akademikët e Tiranës, se është shumë lehtë që të dalësh të akuzosh ose të ti thuash kjo nuk është e drejtë dhe është shumë vështirë që t'i japësh rrugët e zgjidhjes qeverisë Kurti si do të menaxhohet kjo situatë. Kjo nuk është situatë vetëm e Kurtit. Për mua është situatë mbar shqiptare. Zgjidhja e problemit të Kosovës është zgjidhja e problemit shqiptar. Pa u rregullu problemin, pa u zgjidh problemin i Kosovës, nuk mund të zgjidhet asnjë lloj problemi shqiptar në rajon. Edhe i Ballkanit. Edhe i Ballkanit. Kjo është Kroacia. Është thembra e Akidit. Pa i dhënë përgjigje pikpyetjes shqiptare në doktrinën kanadeze shkruar të 2002-shit, pa i dhënë përgjigje pikpyetjes shqiptare në Ballkan, nuk ka zgjidhje, nuk ka qetësi Ballkani. Atëherë pyetja del drejt për drejt. Akademikët tanë të dy krahëve, që po bëjnë? Si po e këshillojnë që sa doj menqër tjetë Kurti, mase nuk ka dhe ko efektive të merët me këtë problem? Ne i glorifikojmë se sështa që menqër se po t'ishe në nëshë, po t'ishe afer Zotit, nuk t'ishe njërë Zotit. Nuk mund t'jetë, nuk mund t'i bëjnë një njëri gjitha. Ashtu si kurse nesër unë po të bëjnë ministrë mbrojtje, që e mu shtarak, unë du t'kem edhe një këshiltar shtarak që të shofë nga afer se zdoj e mund karen për ditë. Sa dhe zjurë t'jemon. Pajtona plësysh që kjo qështje komptare, nuk është qështje e një njeriu, po për fatkeqë Zoti Kurti e ka personalizu. Nuk mund është me bashkëpunu me një personi cili tërë ditë në thëtë ju të gjithin një tratarë. Dëmë thëna i vetë i ka larguar, apo është vetë izoluar. Dëmë thëna i nuk pranon këshilla, sepse ai dhe partija ti mendojnë që e kanë solucionin më të mirë. Shikoni, ai më shumë rinë në Greqi, në Itali, se sa në Shqipëri. Pra dhe kjo është një problem, pavarësisht që ne mund të mos pajtohemi, por bisedat duhet t'i bëjmë, duhet të dialoguojmë që ta gjejmë zgjidhje më të mirë. Unë mendoj që problemi ekziston pikërisht fillon dhe përfundon te kryeministri. Mos harrojmë, është i njëjti person që dy herë në histori ka qenë kundër historisë, pra në Rambuje dhe në Pakon Aktisari. Kështu që sjellja e tij politike na ka dëshmuar që ai nuk është bashkëpunues me secilin bashkëpunëtor nga opozita që ka punuar, ka thënë jeni tradhtar. Edhe zoti Haradina, edhe zoti Taçi, edhe kështu që në fund mënyrë e ka mbyt debatin dhe komunikimin dhe bashkëpunimin. E dy kush është serbofilia më e madhe që është në Kosovë sot të nderuar? Nocioni i kombit kosovar. Pajtona, absolutisht. Kështu që në luftoni atë kombi kosovar atje brana që po paguhet nga Qubrilovichat e rinj, neo Qubrilovichat, edhe pastaj flasin për çështje kombëtare. Me dalë në televizor gjithë Serbia është e keqe edhe ne vemi të hynorët. Vjen Serbi si i cil tentakulat e veta na 200 vjet në Ballkan. Nëse mund të përgjigjem. Po, zoti Shkodra. Në konstatohet vërtetarisë e ti edhe profesionin se ushtarak du të aki një tretman të posaqën në gjithë botën për dhe të një shqipar. Zote General, unë mendoj që Akademia e Shkencave e Kosovës për dhe e Shqipëris du të jenë ma aktive dhe të jenë ma produktive në qashtet që dhe të jenë vitale për qashtet e kombit. Me arsë sa ka qenë publike, unë nuk më pa nëjë dokument që kanë zirë do me thonë këta të dy institucione, por e di që Zote Kurti në të kalumën, po edhe në kohën sa ka qenë pjesë
si udhëhesi i qeverisë Kosovës ka qenë i afër me një pjesë të akademikëve, veçanërisht respektivisht me akademik Recep Çosin, mendoj që besoj që janë marrë në konsiderat edhe pikpamit e ti, njëti ka qenë aktiv edhe viteve 90-ta edhe viteve 2000-ta në rrafshin politik po dhe kombëtar, ndërsa për informata më të detajzuar nuk, unë nuk posedoj për vetin.